Modulet e arsimit për paqe, përveç se në arsimin e mesëm, duhet e që vazhdimisht të zbatohen edhe në institucionet e tjera arsimore, me qëllim ndërtimin e një shoqërie tolerante dhe gjithë përfshirëse. Nga ambasada e fëmijëve Megjashi thanë se përmes zbatimit të moduleve, komunikimi jo i dhunshëm, menaxhimi i konfliktit, ndërmjetësimi i bashkëmoshatarëve dhe jo dhuna, shkollat do të ulin numrin e rasteve të dhunës dhe bulizmit. Potrebni združeni stili. Nevojite në forcat e përbashkët, duhet punë vazhdueshme dhe jo vetëm kur ndodh diçka. Vazhdimisht flasimi për ndonjë parandalim. Pikërisht këto module që janë të qasshme mund të jenë një përgjigje për këtë veprim parandalues. Dhe kjo u ndihmon mësimdhënësve në mënyrën se si të flasin, në mënyrën se si nëpërmjet ushtrimeve praktike t'i vendojnë në pozitë nxënësit, që të ndjenjë se qëfar do të thot të jesh në anën e viktimës ose në anën e ati që bulizohet. Safet Neziri, këshilltar shtetror për arsime, tha se udhëheqësia e re e Ministrisë së Arsimit duhet të bëjë të pamundurën që këto module të bëhen të detyrueshme në programet mësimore. Këto module nuk them të kenë plan të posaçëm mësimor, libër ose lëndë të posaçme, por këto module të vendosen brenda lëndëve, të bëhen të detyrueshme që të mund të institucionalizohen 100% në sistemin arsimor. Në shkollat e vendit, vitet e fundit janë shënuar rritje e rasteve të dhunës mes bashkëmoshatarëve si dhe ato të bulizmit.